Nga Tirana në tregant e Elbasanit për një zhytje NATO në ujrat termale, por aventura e dytërinve përfundoi në tragjedi. 34-vjeçari Alban Pasholari, banori i kryeqytetit, humbi jetën pasi u fut për tular në vask, në ambient të hapur pra një hoteli ku qëndronin persona që trajtoheshin me ujra termal. Pas disa minutave aty i riu ka shfaqur probleme. Shoku që e shoqëronte ngriti alarmin, por ndërhyrja nuk e shpëtoi 34-vjeçarin, që dyshohet se psoi arrest kardiak dhe ndroi jetën gjatë transportimit me autoambulancë për në spital. Sipas dëshmisë së shokut të viktimës, ata kishin ngrënë trek në Tiranë dhe më pas kishin vendosur të shkonin për t'ular në dhiqet e Elbasanit. Rrugës kishin marrë edhe birra në makinën në cilën po udhtonin. Dhiqet rekomandohen të frekuentohen kryesisht gjatë vjeshtës, por me rekomandim edhe nën kujdesin e stafeve mjekësore që duhet të sigurojnë hotelet që presin pacient. Ndër vite, kanë qenë të vazhdueshme rastet e personave të asfiksuar brenda banjove termale.